Përshëndetje të dashur nxënës. Ja ku u takuam sërish së bashku. Jemi në platformën shkollore Albas e-libër, ku të gjitha librat janë të digjitalizuara, përfshirë këtu dhe fletoret e punës. Tema për sot është Rikujtojmë dhe ushtrohemi. Kam zgjedhur mësuesja këtë temë pasi jemi në fund të vitit shkollor dhe mirë është të rikujtojmë së bashku konceptet që na ka mësuar Libri i Gjuhës Shqipe 2. Kjo temë përfshin të gjitha rubrikat që I kemi parë në Librin e Gjuhës Shqipe. Përfshin rubrikën lexojmë, dëgjojmë, flasim, shkruajmë dhe njohuri gjuhësore. Hapim fletoren në faqen 8. Ndajmë fjalët në fund të reshtit. Për ta rikujtuar, hapim materialin. Shpesh na ka rastisur që kur nuk ka vend në fund të reshtit, ne fjalën ta ndajmë në dy pjesë. Mirë po për ta ndarë fjalën në dy pjesë, duhet të kemi parasysh disa rregulla. Atëherë I rikujtojmë së bashku me mësuesen. Ndarja e fjalëve në fund të reshtit ka këto rregulla. Fjalët ndahen sipas rrokjeve. Bashtinglorit dyshe nuk ndahen asnjëherë nga njëra tjetra. Fjalët një rrokshe nuk ndahen në fund të reshtit. Nuk lihet asnjëherë një shkronjë vetme në fund ose në fillim të reshtit, qoftë kjo edhe zanore. Tani për të rikujtuar të katërt këto rregulla që u ka shkruar mësuesja, së bashku ushtrohemi në ushtrimet e fletores punës. Kujdes, lexojmë kërkesën e ushtrimit. Lidh me shigjet fjalët me rregullën e duhur. Pra rregullat sapo I dëgjuat nga mësuesja dhe un kam dhënë shembuj këtu për të gjetur si lidhen fjalët me rregullin. Shikojeni me kujdes. Është ndarë mirë. Vend. Nga. Këto janë fjalë një rrokshe. Se kemi thënë fjalët një rrokshe kanë një zanore. Atëherë, me cilin rregull do ta lidhim këtë? Këtë do ta lidhim me rregullin nuk ndahen fjalët një rrokshe. Bukur. Lexojmë fjalët tjera. Molla, kënga, djali. Në këtë rast, fjalët molla, kënga, djali, me cilin rregull do të lidhe? Me rregullin, fjalët ndahen në dy pjesë sipas rrokjeve. Marrim rastin tjetër. Kemi të ndarë fjalën zjarri, mali, erdhi. Shikojni një çik mësuesen, shkronjat dyshe, ose si që themi ndryshe ne shkronjat e përbëra, a janë ndarë sakt? Jo, atëhere, këto fjalë do të lidhen me rregullin nuk ndahen shkronjat dyshe. Lexojmë fjalët tjera, unë, në, edhe, ana, ura. Shikoni, është ndarë në fund të reshtit një zanore e vetme. Si thamë susja pak më lartë, që këto nuk mund të lijen, qoftë në fillim, qoftë në fund të reshtit. Atëhere, do të lidhet me rregullin, nuk lihet një shkronjë vetme në fund ose në fillim të reshtit. Bukur, kalojmë së bashku me mësuesen të kushtrimi 2. Shëno me tik ose me kryq. Këtu gjaxhi na ka dhënë plot shembuj me fjalë. Ne do të gjejmë cilat janë fjalë të sakta dhe cilat nuk janë fjalë të sakta. Dielli, shikojni me kujdes. Është e gabuar apo e sakt? Është e gabuar, sepse shkronja dyshe L është ndarë.
qengji. Ndarja edhe këtu është e gabuar, sepse shkronja e përbërë gjë është ndarë. Edhe këtu vendosim kryq. Ndëra, edhe këtu shkronja dysher, është ndarë gabimisht. Vendosim kryq. Shkojmë tek fjala tjetër, kumbulla. Kumbulla është ndarë si pas rokjeve. Atëhere, kjo është e sakt dhe do t'i vendosim tiku. Kalojmë tek fjala tjetër, kopshti. Shikojni qik me kujdes, shikojni, edhe këtu është ndarë shkronja dyshe. Atëhere, edhe kjo është do kryqin. Vogëlushja, po, edhe kjo shkronja dyshe është ndarë, që nuk lejohet të ndajë shkronja dyshe, qershia, kjo është ndarë si pas rokjeve. Atëhere, i vem tik, qershia. Rush është fjalë një rokshe. Atëhere, kjo nuk është ndarë sakt, i vendosim kryqin. Kalojmë tek fjalët tjera. Rregulli. Çfarë do vendosim, Susan? Edhe këtu, kryq është e gabuar, pasi është ndarë fjala shkronja e përbërë. Vëllai, kryq edhe kjo, sepse është ndarë gabimisht edhe këtu shkronja dyshe. Dardha, shikojni me kujdes, shkronja e përbërë edhe këtu është ndarë gabimisht në fund të reshtit, do të vendosim kryqin, dhe fjala portokalli është ndarë si pas rokjeve. Pavarësisht se është fjalë katërrokshe, ndahen me mënyra të ndryshme, do ta shikojmë pak më poshtë, është e saktë. Kalojmë tek shembulli tjetër, shkolla. Shikojeni, vëzhgojeni me kujdes, mësuesen. Çfarë ka ndodhur? Edhe këtu është ndarë shkronja e përbërë l. Atëherë, edhe kjo është e gabuar. Derkuci është ndarë sakt, është ndarë si pas rokjeve, dhe kuci. Gjethja. Shikojni me kujdes, edhe kjo është ndarë gabim, sepse shkronja dyshe, thë, është ndarë, atëherë i vendosim dhe kësaj kryqin. Shkumës. Shikojni, është ndarë si pas rokjeve, atëherë e gjetëm të sakt. Pra në përmjet këti shembuli, besoj se i rikujtuat shumë mirë regullat për ndarjen e fjalve në fund të reshtit. Por, po të shikonim, Susan, ke ndarje fjalve në fund të reshtit, ne thamë, fjalët ndahen si pas rokjeve. Por, fjalët ndahen si pas rokjeve me mënyra të ndryshme. Ta shikojmë një rast të kushtrimi 4. Ndaj në rokje fjalët në disa mënyra si pas shembulit. Gjaxhi ka marrë fjalën shembuli dhe e ka ndarë me mënyra të ndryshme. Mënyra e parë, shembuli. Mënyra e dytë, shembuli, ka bashkuar dy rokjet e para. Dhe mënyra e tretë, shembuli është e gabuar. Shembuli, duhet ta rrugullojmë. She, mbu, viz, li. Duhet shembulli. Vazhdojmë me shembullin tjetër. Lopatëza. Vazhdojmë, Susan? Veçojmë fillimisht rokjen e parë. Lo, patëza. Mënyra e dytë, bashkojmë dy rokjet e para dhe del. Lopa të za. Dhe rasti i tretë është lopa të za. Pra, është ajo që thashë mësuesja pak më lartë. Në qofë se fjala është katërrokshe, si që kishim fjallën lopatëza katërrokshe, do të ndahet në tre mënyra.
Vazhdojmë me fjalën familja. Familja, sa rokje ka? Ka tre rokje. Atëherë, sa mënyra do ketë për të ndarë në fund të reshtit? Dy mënyra. Fa, milja. Dhe mënyra tjetër? Fa, mi, dy rokje bashk, dhe rokja tjetër? Lja. Bukur. Pra fjala tre rokshe ka dy mënyra të ndarjes në fund të reshtit. Këpuca. E ndajmë, Susan? K. Rokja e parë, puca bashk. Vazhdojmë mënyra e dytë, këpu. Ca. Mënyra e dytë. Besoj se tani keni të lehtë të plotësoni ushtrimet e tjera që janë dhënë tek fletorja e punës.